se sa shpirt madhe dhe guximshme dhe fort ishte gjyshja, tek ne e pasqyron edhe më mirë pikrisht lufta, beteja që ishte në Ilikushan me 28 shkurt të vitit 1998. Pikrisht në këtë betej, udhëheqës i luftës ishte babaje dhe pikrisht në këtë vend, a e plagoset edhe me 4 plumba, duke u bërë gjithsej 6 plumba për lirin e vendit, bashk me Sabit Ladrovcin dhe Sabit Gecin që ishin në makinën e njëjtë bashk me babajen. Pas plumbave, shokët e dërgojnë babin e Tic, ku ishte edhe motra e gjyshësime, për të shëruar. Gjyshja kishte pritur disa ditë dhe më vonë kishte shkuar që ta shihte djalin e tij dhe shokët e babit. Dhe momentin që shkon, që t'i shihte ata, më njëri thot i bajshit me shnet plagët e lirisë. Dhe ishte shumë e fuqishme si grua, sepse asnjëherë askush nuk e ka parë një lot në sytë e saj. Ani pse djemtë e saj shtriheshin nga plagët e marra për lirinë.